ushtronte dhunë sistematike ndaj nënës së tij. Arrestohet 54 vjeçari në qytetin e Korçës. Në qytetin e Korçës është vënë në prangat e policisë një shtetas i cili ka ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike ndaj nënës së tij. Shtetasi me inicialet NL, 54 vjeç, banues në Korçë, është arrestuar në banesën e tij pasi kishte ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike ndaj nënës së tij. Shtetases GL, 79 vjeç. Shtetasi është pajisur me një urdhër mbrojtje nga gjykata e rrethit të Korçës. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Korçë për veprime të mëtejshme.